كثن أني فين تتر أنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي أون يم غولا إي بروفيت في ذا نوكاش ني بروفيت إي ري بس ميا الله جل شانو كبل سور فين نا مي بروفيسي نتي أي كور إشتنا فوشا عرفاتت كا إزبريتور آيات قرآن اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا أون صدقم لتصور ميرسي أيم برا ميرسي فيا الله مدرور ميرسي إسلامي كم لتصور فيا يوائي ذا أون يمي كناشور ديرين دي تنجوكي ميرغا فيا إسلامي كوشكا دشير تميري كنيسي الله مدرور اذا هيرتنا جنتنا الله جل شانه لتبركتكوية في اسلامي لتدشموئي چه الله اشبتم چه مريتون تاظروهت ذا دشمون چه پروفيتي محمد اشربي ذا درگور الله جل شانه اي درگوري فوندت نوكا درگور پستي بلزر ديتا كون دشموئي اذا نثمي يم مسلمان كاش نوك بيافتون ويتم پغات ديتي دتروشم چه تی دو مسوش چفار کا کبتیمی لا الہ الا اللہ چفاریان کر کیسے تی لا الہ الا اللہ سے دشمیہ و سے بیتیمی کرتی بیتون میں امر لا الہ الا اللہ میں فیال لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کا دیسا کر کیس چه دو پلت سوش کا دیسا دالیسا چه دو اندالوش گا اتو ادھے چفار ون پستائے گا اللہ جل شانو یہ دتروشم تايز باتوش ده پرانوش بسوش نزم رنتن ده چفار صد پروفیتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شکر دیمش چفارش ایمانی صد ایمانیش ان تؤمن باللہ کما هو باسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامی چب بسوش تک اللہ مدرور اشتو سیچ اش آئی میں امرت تی میں چلسی تی ذا دو بسوس جيثا أوردة الله جل شان إذا يمي دترور تكركو يم دي أبركت فرنداي نديم چه درقور الله جل شان آيات تي پارا كوركا إشبال كاردور إشبال يانا مالي نحيرا آيات تي پارا إشن اقرأ باسم ربك الذي خلق لزو ما أمر زو تنتند چه كاكريور إذا شلي ميسي تمسو استدوه أتهر كورسو تي مسلمان كبتيمي دو استدوش يه استدان تي پر شبالي الله جل شانو شفار كاردور غا الله جل شانو نوكاش كبتيمي اسلام سي تيرا چه سن ونیم مفهي فلان يدا کچ ميافتون پراتي اسلام يش كبتيمي چه الله مدروار كريوسي يود شفار كرکون غتوي اذا چفار یہ دے تروش ہم تا پرکتیکوش اتو جیتا دو مسوش نمازی نیچف سکے فارو پا مسور پا کبتور چھے قرآن ثم اللہ اکبر چفار کا کبتیمی اللہ اکبر اذا پس فولی اللہ اکبر پر موا چفار اشت دلور چفار اشت لیور اشتو کردو ثوشتی سمیع اللہ لمن حمیدہ چفار کا کبتیمی سمیع اللہ لمن حمیدہ كورتي بن سجدة بار الله جل شانه كور أولد بار الله جل شانه چفار کا کبتیم جیتا جیڑا تا کس دیئے سما شم کے دیئے اش شم کے افرمی تیتی الله جل شانه ذے تی دو فتو شکنیسی الله جل شانه فرندہ یہ می دے ترور تا کر کوئم دیئے صد پروفیتی صلی اللہ علیہ وسلم من خرج طالبا للعلم فهو فی سبیل اللہ حتی یرجع کچھ دل دکے کرکور دیئے پر فی اللہ جل شانو آئیش نہ روگا اللہ جل شانو دیر انسا ایک تین شپیرن تی مثلا کائش پربلیمی شمت لارد پر فتیمی دیئے فی اللہ جل شانو لیزر اللہ مدرو اور سامتے پر نفتویم دیئے فی نتی آج متے پر اشتوید دشوری نے اللہ جل شانو نظیم رنتون نے دیم چفارش اسلامی کرپیوتر کبتی میاش دشوری اللہ جلی شانو دے پروفیتی علیہ السلام دے اللہ مدرور وید صدنا قرآن قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ نیچف سیدونی اللہ جلی شانو
atëherë ju dashuroni me Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndjekni rrugën e tij, çfarë tregon ai? Çfarë është në jetën e tij? Praktika e jetës sipas Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ajo është marrja e knejsi Allahu xhallishanu. Ai është mënyra vetëm. Allahu në Kur'an na thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Por juve shembulli më i mirë është në jeta profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në sila veprimet, analiza për një veprimi mirë dhe keqë, masa për një veprimi mirë dhe keqë, qëfar është? Muhammedur Rasulullah s.a.s. Në qëfë se ai ka thënë për një diçka mirë, ajo është mirë deri në kıyamet. Në qëfë se ai ka thënë për një veprimi që është keqë edhe pse në pamjen e jashtë me duket mirë. Rënda vlezër, profeti Muhammed është për neve shëmbulli për hershëm. Njëherë tre shokët profet sallallahu alaihi wasallam erdhen tek një grua profet alaihi salatu wasallam. Dhe dërguar Allahu xhaleshanu nuk ishte, ato kanë bërë pyetja që si është jeta profet alaihi salam kur vin në shtëpia. Edhe ajo ka treguar kur vin në shtëpia jeton si njerëzit thjesht. Në qëfë se shtëpia është pa i pastër, nuk është reguluar, a i reguluar në shtëpin. Në qëfë se dhjet janë pas dhirë qumash, a i dhirë qumash. Në qëfë se ne nuk kemi bërë gati mushimi, a i në dimon në ushimet. Edhe natën, flenë me gruan e vetë ashtu, si flenë burët tjera. Mes natë, një pjesë a kalen natë fundit, atëherë adhuron Allahu Gjellëshanu. Kur do gjonë azanin, shkon në gjamia, edhe jeni duke parë që farë bënë në gjamia. Edhe kjo është jetës ti. Gjatë dita janë disa ditë, anë të hana ja gjeron, tre ditët e i barda, 12, 13, 14, a gjeron a i. Tre ditët e fundit muaj, 27, 28, 29, a gjeron, hanët. Kanë treguar me njërës që farë jeton të në shpitë ti. Ato tre sahabët kanë menduar që dërguar Allahu Gjalleshanu është të falur nga Allahu, a ishtë dërguar Allahu, edhe nuk ka një vej për të berë shumë vepra të mira, mjafton aqë sa benaj, për ne jemi shumë gjunafqar, atë e ne nuk dhe të mërtohemi. Pse, kur mërtohemi ngellet garkesa, lindet, fëmija, je detyrueshëm dalash, do fitosh risku, diçka do fitosh për familjen e tënë, je detyrueshëm dalosh në pazar për të punuar, ato kanë menduar. Edhe dërguar Allahu xhaleshanu që është falur, nuk ka nevojë të agjeron për ditë, për ne që jemi gjunafçar, edhe duam të fitojmë kënaqësi Allahu duhet të agjerojmë gjithë ditë. Ai flet një pjesë kohë, për ne nuk duhet të flemi, duhet të rrimi gjithë natën duke adhuruar Allahu xhaleshanu, ashtu janë duke falur njëri me tjetrin ato tre. Në atë moment i dërguar Allahu xhaleshanu hyret në shtëpi e tij. Edhe tregon grua profet alayhis salam që para sa vinë ti, tre shokët ti kanë ardhur, edhe na kanë bërë pyetje ashtu. Edhe ne kemi treguar me njërës, po ato janë duke fol, atë nuk ishin vlezër murat se kimi ne i forta, ishin murat të thjeshta me çatit me ato gjethet të hurmës. Edhe ato nuk ishin një sekret. Që ishin duke folur avash, ishin duke folur normal, jashtë të muri aty, që shife ato e duke diskutuar, që ajo mënyra jetesës ten, që është, atyre duke pak, i vogël, edhe e duke menduar që ne duhet adhurojme shumë, edhe martesa duke sikur nuk është nga pjesa fes, dalja për punë për të fituar diska risku për familjet vetë duke të jashtë atë primi atyre. Edhe mbajtja agjerimi për herë duket adhurimi, kurse kur nuk është me agjerim atyre duket si kur nuk është në adhurim. Dërguar Allahu xhaleshanu doli me një herë jashtë edhe tha, çfarë ka treguar grua im nga familja im nga shtëpia, ajo është mënyra jetesës tim, se ashtu mua ka urdhëruar Allahu xhaleshanu. Edhe kush mundon të kërkon iknajsi Allahu xhaleshanu përveç me njërës tim, a e nuk është në rruga drejtë. Qëfar ka kuptimi?
të ngelesh pa mërtuar gjithë jeta, kjo nuk është feja. Mërtohu, ri me familjen tënë edhe krijo detyrat të saj, kërkesat atyre, edhe ajo veprimi që e duke bërë edhe aty ke sevap, ke shpërblim. Meri kënaqësi Allahu xhel, dalja për të fituar risku, ti fiton sevap kur ti del për të fituar risku halal për fëmijët tua. Edhe çfarë ushqimi jep atyre ti, ti merr sevap në atë. Kjo është duke treguar dërgu Allahu xhel leshanu. Nuk mjafton që ti ndugelesh gjithë natë duke faru namazi edhe dëmton trupin e tënë, po një pjesë natës le për rahatin e trupit tënë. Pse Allahu ka dhuruar ka trupi, je detyrueshëm të kujdesesh mirë për atë. Të japësh një ushqimi mirë deri sa jeton me jetesa mirë, me forca tamam, se thot profeti alayhissalatu wassalam, një besimtari i fort është më i mirë nga i besimtari që është i dobët nga ana shëndeti. Ashtu dërgu Allahu xhaleshanu është duke të reguar, mas kalo gjithë jeta duke agjeruar për ditë. Do agjeros atë ditë që kam agjeruar unë në jetën tim, ditën e hana, enta një qësë ke dëshira ma shumë. Por, jo do kalosh gjithë jeta me agjerim duke dëpsuar duke dhe ndënimi trupin tëndë. Kjo është mënyra jetës profeta alayhissalatu wassalam lezër. Feja ka ardhur për të lehtësuar. Do jetosh jeta në këtë dunia si pas urdhi Allahu xhaleshanu, sipas mënyrës së jetës profet sallallahu alaihi wasallam, aty është i kënaqësi real. Atëherë do fitosh ti xhennetin Allahu xhaleshanu. Jo, çfarë ka ardhur në mendjen tënd, sipas atë punon edhe mendon. Ato tjera gjitha që jemi duke parë përveç Islami, sipas mendjeve të punojnë, nuk kanë një bazë. Allahu kishte zbritur bazat e këtyre, Taureti, Injili, po kanë ndryshuar. Sot ato nuk din në cili gjuha ishte zbritur librat atyre. Edhe nuk janë ruajtur librat atyre. Kanë ndryshuar, kanë tradhtuar me profetët atyre ato. Edhe nuk kanë ngjerur besnik. Isa alayhissalam asnjëherë në jetën e tij nuk ka thënë që unë jam biri i Zot. Ato atë kanë kthyer birin Zot. Ati ka varur jehudët sipas bindje atyre. Bindja jona se Allahu ka marrë në qiell e gjallë. Ato çfarë thonë? Që është e vdekur për vetën, për ne gjitha jemi gjunafqa, gjitha gjunaf që ne bëm, Zoti ka varur djalin e vetë për të shlur gjunaf tona. A ka logik që unë vras djalin tim, pse ju keni bërë krim gjithë? A ka logik? Atëherë Allahu e pari qëfar ka një vojë të kryon djali për vetën? Ai është kryus, jo kryesa. Allahu Gjalleshanu ka dhenë një shembul në Kur'an. Tha si ato janë duke thënë Mërjemin, grua im, edhe Isain, birin tim, kana kulanit të am, ato du hashin ushqim. Qëfar ka kuptimi? Kur ha ushqim janë si ne, a i ka nivoj për nivoja jashtë, a i ka nivoja për të fjetur gjumë, a i është i dobet, dobëson trupin e ti ka për të i vdekur një ditë, kurse Allahu e i pashtë të gatu qilësi. Fëmija jona si ne, qëfar qëllësia kemi ne, fëmijë jonë ka. Ne hajmë, a i ha. Ne flemë, a i flemë. Pse, atë qëllësi ka kryor Allahu. Fëmijët, atë klushet kafshën si prinder të vetë, si kafshët. Ashtu prinder. Atë një qofë se Isa ishte biri Allahu, kishte me qëllësit Allahu. Pse është varuraj, si pas bindja ture. Pse ka ardhur i vdekja ati, ose si pas bindja jonë dëvi vdekja. Pse është lindur nga një femrë. Allahu është krijues, nuk është krijes. Atëherë edhe fëmijët Allahu në qoftë se ishte krijues, jo krijes. Edhe në krijesa asnjëherë nuk bëhet biri Allahu xhaleshanu, atëherë në krijesat Allahu xhaleshanu ishte profeti Allahu xhaleshanu. Por kanë ndryshuar fetë vet edhe janë humbur nga rruga. Prandaj Allahu xhaleshanu ka thënë në suratul Fatiha, "Ghayril maghdubi alayhim waladhdallin." Maghdubi alayhim kuptimi është yehud që janë malkur nga Allahu Gjallishanu, deri në kiamet nuk kanë për të patur hidajet. Muhammadu Rasulullah ka ardhur në Madina, tre fiset e jehudit ishin atia, kanë parë me sy të vetë gjitha argumenta, për ga mendje i madhë, nuk kanë besuar. Thotë, jo, ne duham profet nga fisi jonë, jo profet i garët. Pa ishi zidhi Allahu Gjallishanu, ti nuk bëndot me forës të këllahu, nuk dhe të rëndot Allahun që dhe dërgohë profeti filani, atër dhe besej une. Ashtu vlezar, kurse krishter kanë humbur
libra që kishte ardhur nga Allahu Xhaleshanu që ka sill Isa alayhi salatu wasalam, nën vlerësuar, nuk kanë vlerësuar edhe kanë ndryshuar çfarë ka sill Isa alayhi salatu wasalam. Prandaj Allahu Xhaleshanu ka thënë Muhammedur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, ne jemi krenar që Allahu na ka mundsuar që ne besuam tek Muhammedur Rasulullah, edhe libri Muhammedur Rasulullah që ka lënë tek ne nga bismillah në Fatiha që është deri në Nas ashtu siç ka lënë Muhammedur Rasulullah në mesnesh. Nuk ka ndryshuar asgjë. Lus Allahu madhruar, Allahu na mundsof ne praktikojmë jetën sipas rruga Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe na mundsof në mësojmë feja Allahu Gjalleshanu, fitojmë dhja për feja Allahu Gjalleshanu dhe Allahu në driqon zemrët tona me dhje fesë Allahu Gjalleshanu. Lusë Allahu madhrua, Allahu pranof të qëfar kemi dëgjore dhe në mundësot të praktikojmë në jetën tonë. Astaghfirullah li, velakum, velisa, iri muslimina min kulli dhamë.